ditëve të kontaktit me Supermarketin e Vogël shumë prej jush. Ndërkohë që mbi presim platformën tonë 98% e Supermarketëve kanë një pyetje. Kur do ta hidhni? Kur do ta rrëzoni? Është shumë apo jo? Tani, nuk kam patur mundësinë t'ju pyes gjithë dhe se si jeni përgjigjur kësaj pyetje. Kur do ta rrëzoni? Kur do ta hidhni? Por, sot është rasti këtu në Tiranë, flas fare hapur dhe sinqerisht me këdo që e bëm këtë pyetje, sepse i ka ardhur aty ku s'mban më, apo jo? Ë? Pyetja nuk i drejtohet vetëm Partisë Demokratike dhe vetëm Lulzim Bashës, as vetëm opozitës. Rrëzimi i keqes është detyrë kombëtare, ndaj përgjigjen po e japun në emër të gjithëve që keni pyetur të dashur bashkëqytetarë se kur do ta rrëzojmë. E jani të djenë në orën 19:19, e jani protestën tonë, bashkohuni me lëvizjen tonë, bëhuni pjesë e çlirimit të Tiranës, e çlirimit të Shqipërisë, nga kjo banda e tutë është e kriminelesh. Protestat dhe bashkimit popullor janë rruga e vetme, e rezistencës, e përbaljes, e largimit keqes, e rëzimit bandës kriminale pushtet. Cili vend, prindrit në cili vend, mund të ulin kokën, kur një njeri i vetëm, me deket, kundër kushtetutës, ju merë me një dorë, taksat e 4 viteve, të gjithë prindërve, gjithë familjeve si përmarset Tiranës, për t'ja dhe një njeri u tjetër për t'i ndarë parat në to. Kjo nuk është vjedhje, kjo është qeneri, kjo është sklavëri e krimit, kjo është babzi kriminale. Ka dy rrugë, ta hajmë turpin me bukë para fëmijëve tanë, ti pranojmë të horra e ti quajmë qeveritarë, ose të qojmi, e të bashkojmi, e të përbalemi, e të duftojmë, orë minutë, deri se të largojmë të bandë. Është në dorën e njerëzve. Ne e kemi bërë zgjedhjen tonë, ku u larguam nga strofkulla e krimit, ku u rreshtuam krah për krah njerëzve, dhe njerëzit janë përgjigjur. Nuk ju them kot, se orët e fitores po afrojnë.